Familjarët e të dënuarve për mosrën kërkojnë nga prokuroria speciale të nisë hetimet për të zbardhur në tërësi rastin. Bedri Ajdari i ka apeluar Katica Janevës që mosra të jetë prioritet për të, pasi si që thot familjarët e ti, por edhe personat e tjerë po mbahen pa drejtësisht në përburgje. Ajdari thot se deri më tani specialja nuk ka thirrur asnjë familjar për të dëshmuar. Informatat se rasti është në fazën parahetimore i morëm nga mediat, që ju ishit dhe pyetjet që i parashtruat një 6-mujorin që e kishte prokuroria speciale, vetëm këtë e kemi nuk kemi ndonjë njoftim shtes. Unë jam i gatshëm, unë kam dëshmuar dhe do të dëshmoj para çdo organin që ka nevojë, do të dëshmoj, u shpreh familjari Bedri Ajdari. Nga ana tjetër, prokuroria speciale nuk jep detaje nëse ka filluar me hetimin e rastit monstra. Nga institucioni i Katica Janevës na dhan përgjigje të përgjithshme mbi hetimet që ka iniciuar kjo prokurori, por duke mos precizuar nëse së paku ka patur procedurë paraprake. Vazhdojmë të punojmë në të gjitha lëndët duke proceduar me mekanizmat të cilat i posedojmë, përfshi edhe lëndën për të cilën jeni të interesuar. Mirë po nuk mundemi të ju sigurojmë detaje për veprimet të cilat i kemi marrë dhe do t'i ndërmarrim në të ardhmen, tha nga prokuroria speciale publike. Ndonë se në mesin e materialeve të përgjuara nuk janë publikuar biseda që ndërlidhen me rastin monstra. Prokuroria speciale Katica Janeva konfirmoj se posedon materialet të cilat do t'i merë si bas hetimi për rastin në fjalë. Kërkesën e Janeva se përkrahen edhe avokatat mbrojtës të rasteve monstra dhe Sopoti.